A i lodhë? Jo. Që shje? Da është të mi vetë për shto që pa aplikoni? Vëllohi, s'ki për qka, shumë... Për qka pa aplikoni? Vëllohi, pa aplikujem si i në dollë penzi. Penzioner. Po, po për qka? I të zhu të një të vendimin e... Penzioni. Se të sa santi, A pagujte në esan? Po. Sa? Kujtëm. Sa pa i paguve? 3 euro. 3 euro, a? Po. E kur i lajmërojnë tash? Nuk di tash na, vis na kanë tërgu që shto, i këna nëzhesh letat edhe i dërzutëm tash pa hezën për shpijës.